dashur shikues të televizionit Duke Gjini, uroj që jeni duke kalu qastet të këndshme me emisionin Moment. Sot unë jam në panajirin e librit, sepse sot është bërë hapja edicionit të 24 këtu në kryeqytet. Se çka do të ketë panajiri? Për shumë përgjigje të juaja, juftoj të ndisni historien mbi. Një titull shumë interesant që ne, në fakt dy titull shumë interesant që ne i kemi përgatitur prej kolonës Fryma, që është kolonë që është rikthy, janë Karizma, mikrososiologjia për shtetin e ndikimit nga Randall Collins, dhe po ashtu Metafizika e seksit nga Julius Evola, që është shoqërohet edhe me një parathënie nga Fausto Antonini. Po ashtu titull tjetër i ri është edhe Safo, poezi, pra poezitë e Safos, vjen me një përkthim mjaft e mirë, që synon me tingull sa më afërt me Shqipën e sadme. Kjo është pjesë e kolonës klasik, siç po shihet, ku deri tani kemi bër katër botime. Po ashtu, një titull tjetër që ja vlen me veçu është edhe esejt e shkrimtarit italo-hebrej Primo Levi, Të mbytërit dhe të shpëtuarit, që flet domethënë për përjetimet e tij në kampet naziste. Po kalojmë te kjo pjesa. Po. Risi për panajirin e Prishtinës janë edhe, është edhe kolona Magnum Opus, pra vetë emri Magnum Opus, të regon për këtë kolon, ku kemi si edhe më thonë veprat që shiten më shumë dhe që janë pak më monumentale në historinë e letërsis. Deri tani kemi nëzirë 4 botime, kemi edhe më thonë Princin e Vogël, Princin, Firmën e Kafshëve dhe Meditimet, me përkthime të gjitha nga originale dhe me përkthyes të dëshmuar dhe me mjaft cilësi. Kjo kolon do të vazhdoj, më thonë për panajirët e tjera. Titull tjerë që ja vlen të përmenden është edhe specifikisht Gjarpri dhe Zamboku, por në përgjithësi e gjithë kolona, Dugagjini është ndër të tjera shtëpia parë botuese që bëhet pjesë e projektit Evropa Kreative, një projekt që synon domethënë shpërndarjen në promovimin e kulturës evropiane përmes letërsisë. Deri tani këtu kemi përgatitur 4 botime, dashuri dhe pedagogji, kemi secili me licenin e vet, Gjarpri dhe Zamboku dhe Kapelebrën, siç është vini nga autorët të nacionaliteteve të ndryshme që ti kontribuojnë asaj ideje. Gjarpri dhe Zamboku ka një përkthim mjeshtor dhe është shumë e veçantë për shkak se është vepra e parë e autorit grek Nikos Kazantzakis dhe vjen me një përkthim mjaft të vlerë nga Sokolçunga. Një titull tjetër për risi për panajirin e Prishtinës është edhe Ngana e Suanit, është vepra e parë e Marcel Prusit, veprës së madhe të tij në kërkim të kohës e humbur. Vjen edhe kjo me një përkthim mjaft e mirë. Te kolona Anima, që vetëm e kemi pasur, i është shtuar i moralisti, vepra ndoshta më e mire si pas me shkrimtarit frank André Gide. Po ashtu kemi vazhduar edhe me botimin e nobelistit Hermann Hesse. Vepër e re për këtë panel është Gertruda, edhe po ashtu Përrolla. Të dyja pra ushtohen veprave të tjera, ndërsa kujtojmë që kjo kolonë të vazhdojmë me përkthimin e komplet veprimtarisë Hermann Hesses. Po kalojmë këtu janë botimet e imprintit të shtëpisë botuese Dugagjinit, botimet lek, të cilat sjellin librat më të fundit nga psikologjia, nga shkenca, matematika specifikisht dhe fusha të tjera, mund të shihni këtu. Edhe si thashë në fillim që jemi mundu me i përfshi një edhe tipet e ndryshme lexueshit, po edhe një gamë gjerë gjanëve dhe librave, dhe natyrisht në këtë kategori hyjnë edhe botimet për fëmijë, që për Dugagjinin janë mjaft të veçanta dhe investojmë aty shumë. Tituj të rinë dhe ekskluziv për këtë panajer janë Aventurat e Lizës në botën e qudirave dhe Bleta Maja dhe aventurat e saj. Kujtëm që këto janë domethënë në sistemin e lektyra shkollore, sepse janë të pajisura me aparatur didaktike dhe me fjallar të shpjegues që u abend shumë të letë edhe praktik fëmijeve lezimin. Po ashtu mjaftë tërhejtë se përfit. Tjeve të kësoj. Po, na me vetë faktin që kemi përgjithë tituj të tilë, e synojmë një lexues të kulivuar dhe këte e bëjmë për lexuesin. Edhe naturisht edhe shmimet i kemi shumë praktike për blerje. Nga letërsia, dhe më thonë zbritja është nga 30 deri në 50%, varet prej titujve, po kryesisht mund të them që 40% është zbritja e përgjeshme mesatare, të them. Thank you.
për të gjithë libertarësit që pretendojnë të vinë dhe të shohin çmimet dhe librat në këtë panair. Panairi do të jetë i hapur deri me datën 9 qershor nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 21 të mbrëmjes. Përndryshe, kaq kishim. Faleminderit.